Përfaqësuesi i Fondit Monetar Ndërkombëtar Gabriel Dibella ka komentuar zhvillimet ekonomike në Kosovë edhe gjatë takimit me guvernatorin e Bankës Qendrore. Ai dha mesazhin që duhet të investohet për një ekonomi të qëndrueshme. Evropa, por edhe Kosova, u ndikuan nga tronditjet vërtet të mëdha. Ajo që vërejmë për vitin 2022 është se zbatimi buxhetit të investimeve ka qenë më i ulët se sa pritej, për një sër arsyesh. E para është inflacioni. Ndërkaq, guvernatori Fehmi Mehmeti tha se sektori bankar vazhdon të jetë mirë i kapitalizuar dhe likuid. Zhvillime pozitive kemi edhe të sektorët e tjerë, përfshi edhe sektorin sigurimeve, sektorin mikrofinanciar dhe financiar jo bankar. Mehmeti tha se Banka Qendrore Kosovës angazhohet për ruajtjen e një sistemi financiar të qëndrueshëm. Prezantimi